Një skenë tronditëse është parë në lagjen Ulpiana të Prishtinës, ku ginekologu i njohur Afrim Veliu, rreth 60 vjeçar, është sulmuar fizikisht në mes të rrugës nga një person ende i panjohur. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Henri Dunant, ku mjeku ishte duke kaluar kur papritur është goditur me forcë nga një individ i panjohur. Burime bëjnë me dije nga vendi i ngjarjes se dëshmitarët janë tronditur nga ajo që panë. Ishte i tëri përgjakur, nuk dinte nga të shkonte, po kërkonte ndihmë me duart në kokë, ka rrëfyer një banor i ndërtesave përreth që kishte parë ngjarjen. Sipas dëshmitarit okular, sulmi ishte brutal dhe i parsyeshëm, ndërsa autori ishte i veshur me të zeza, me trup të gjatë dhe është larguar pas sulmit me vrap. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.